Kemi ndita jonë zonja dhe zotrin dhe ndali pak më gjatë tani tek tema e fundit e programit. Flasim pak për sigurinë kibernetike dhe është shqetësuese sidomos për të gjithë, po kur vjen puna sidomos te nxënësit apo edhe tek fëmijët bëhet pak më shumë sensitive gjëja dhe në fakt ka pasur edhe zhvillime të fundit, lajme të reja që mund të ketë pasur edhe të dhënave të në përshkolla, është e vërtetë. Këto regjistrave të klasat e mësimore. Mm-hmm. Dhe për folur pikërisht për këtë temë, ne prezantojmë me të ftuarit tani, jemi në studio me Edmond Liçaj, ekspert IT, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi tashu dhe me Linda Pinon, menaxhereve e programit të edukimit të Save the Children, mirëmëngjes. Dhe në lidhje Skype nga Vjena, direkt kemi Besmirin, Besmir Samanaj, i cili do të na bashkohet në bisedë. Mirëmëngjes, Besmir, ja ku jemi në fund. Përshëndetje. Mirëmëngjes, Bes. Përshëndetje. Atëherë e fillojmë pak këtu në studio sepse ajo që na ngacmoi dhe që donim ta bënim në bisedën e sotme është edhe gjetjet e komisionerit, që thotë se në shkollat e mesme dhe të larta, që propunojnë të dhëna të rëndësishme personale për nxënësit dhe mësuesit, janë pa mbrojtje të dhënave personale. Si duhet ta interpretojmë ne këtë? Pikë parë për institucionin në fjalë, faktikisht nuk kam rezervat e mia. Pse? Në lidhje me këtë temë, sepse të dhënat personale të gjithë qytetarëve, tashmë i ka shteti dhe jo institucion. Dhe ankesat duhet drejtohen në shumë aspekte dhe jo vetëm drejt një institucioni, të cilën thjesht ka veprime ligjore, juridike, nuk është se ka veprime teknike. Çfarë doni thoni që i ka shteti dhe jo institucioni? Pra jo shkolla drejt ngvarët me procesin e digitalizimit, gjitha të dhënat janë qendrëzuar në një data center qendror, si më thonë, të shtetit, edhe nëse do ndodhi cënimi ndodh në një drejtim. Ky ishte problemi më i madh që ne kemi fol prej vitesh tashmë po. Kështu që në këtë aspekt cënimi i sigurisë të dhënave nuk është se bën dallim kur cënohet një shkollë apo cënohet një institucion tjetër. Kështu që cënimi është i njëjtë. Nga deklarata që përmendë edhe unë që lexova ishte që duhet i shohim të dhënat si me tiruaj me fanatizëm, pra imagjino, prandaj kam rezervën dhe këti institucion, jo me individi që janë aty, por me rolin që ka institucioni. Sepse të dhënat nuk ruhen me fanatizëm, të dhënat nuk ruhen me fushata, ose kemi tani situatën, tani do merim me mbrojtjen të dhënat, dhënat personale ruhen dhe të dhënat të përgjësi 24 orë në 7 ditë javës, dhe duhet jenë gjithkohës në alert. Pra, siguria nuk është një punë që mbaron do njëherë, është e pambarushme. Kështu që në këtë aspekt ne nuk mund të diskutohet pjesa e rritjes së dhënave për një shkollë apo për një të diskutohet në tërësi të gjitha dhënat. Ashtu siç cënohen të dhënat për një individ, ashtu do të jetë pra ne shohim vetë. Ne shqetësim thoni ju është për këdo. Midato kur flasim për nxënësit e për shkollat, Linda apo jo jemi pak më të ndjeshëm. Ju si rezulton ky sistem pra? Si shkohet SMIP? Atëre, sistemi menaxhimit integruar të arsimit para universitar, ndryshe SMIP si shkohet, është që në gjenezën e vetë duhet të mbrojtë të dhënat personale të fëmijëve në regjistrat që mblidhen atje. Nëse gjithë ne kemi pa kohë dhe duam të shohim se si ka qenë gjithë rrugëtimi i hartimit të SMIP-it që prej 2021 me VKM-n, me vendimin e Këshillit të Ministrave për krijimin e kësaj database shtetërore. Dhe më pas me hartimin e rregullores, ti shef që një pyetje që të vjen është a është përfshirë komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale që në momentin kur është hartuar ose që në planin fillestar kur është hartuar. A është diskutuar kjo me shoqërinë civile apo me grupet e interesit që janë brenda shkollave, si përmendim këtu pjesën e prindërve. A është diskutuar se si do të mblidhen këto të dhëna për të bditur se çfarë të dhëna do të ruhen edhe në këtë sistem. Nuk e di secili prej nesh, unë jam prind vet, kam fëmijën tim në klasën dhe unë shohë që në momentin që unë hy në SMIP, nuk kam dhënë dakordësimin tim të kjo platforme, cila është online, është elektronike, për të që jam dakord me përpunimin e të dhënave, si kundër është e ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale. Automatikisht ne hyjmë atje nëpërmjet të dhënave të cilat i kemi tek Elbenia. Nëse të gjithë ne logohemi tek Elbenia, jemi me numrin tonë të identifikimit personal dhe me një pasuar që kemi vendosur ne. Kalojmë pra, ne nuk kemi dhënë dakordësimin te SMI për të jam dakord me këto të dhëna, ose jam dakord që të përpunojnë të dhënat e mia. Sepse dhe komisioneri te raporti thotë që të gjitha ata persona të cilët hyjnë dhe përpunojnë të dhënat që ka shkolla, duhet që të jetë një dakordësi më përpara nga palët e interesit për përpunimin e këtyre të dhënave. Pra, unë si prind nuk jam dakordësuar. Dhe ndërkohë,
më pas ne logohemi me të dhënat e Ilbenia dhe në momentin që ti hap SNIP ti lexon në fund që të thuhet kjo database administrohet nga X shoqëri e cila nuk është detyrore, por është diçka që është edhe private. Që këtu lindin shumë krye. Që këtu lindin dhe më pas të dhënat që mbledhen në SNIP, por që e kalojmë edhe apo ja se. Ja, ta bëjmë pak pesë edhe besin bisedës. Na rrodhën të dhënat siç ndodh edhe siç ka ndodhur.